Para se me ushtyz zgjedhjet, ju e keni dërguar edhe një raport, po flas KQZ ka dërguar edhe një raport vlerësues tek presidentja për shtyrjen e zgjedhjeve. Çka përmban ai raport, a janë cekos, a janë përmendur edhe incidenti që ka ndodhur me zyrtarët komunale dhe çfarë deri te përfundimi që zgjedhjet të shtyhen deri në prill. Ne kemi paranuar një vlerësim të sigurisë nga policia. Dhe si pas ati vlerësimi të policis, ne vetëm e kemi referuat të prezidentja, e kemi jep një spjegim se qka ka ndodhë, për shkak se zyrtarisht, edhe pse prezidentja ishte e njëftuar, por zyrtarisht nga KQZ-ja nuk ka qenë e njëftuar, ne kemi jep një njëftim prezidentes lidhur me edhe raportin e policis, raportin e sigurisë, edhe për aktivitete që i kemi bërë dhe ngjarjet që kanë ndodhur në veri. Çka ka përmend raporti i sigurisë i policisë? Ka thonë që duhet apo nuk duhet me mbajtë zgjedhjet? Çe kanë vlerësuar atë situatën? Nuk për juve zyrtarëve të KQZ-s është fjala. Ne kemi vlerësuar që ai raport duhet i dërgohet presidentes. A keni arritë deri çtash me bëni vlerësim të sakt nëse munden me u mbajtë ose jo zgjedhjet? Çka thonë analizat e zyrtarëve të KQZ-s? Nuk kemi vlerësim till. Çka mund të them është se ne do të përgatitemi për zgjedhjet të 23 aprillit. A mund të ketë hapjet për kandidatura të reja? Po. A do i lejohet listës serbe me apliku? Po.